Janë premtuar shumë gjëra për Durrësin. Është premtuar se do të jetë kryeqyteti i turizmit gjatë 2023-shit, por të pyesim njerëzit që merren me sektorin dhe pikërisht në lidhje të drejtpërdrejtë kemi zotin Alban Isteri, që është dhe kreu i dhomës së tregtisë për qytetin. Mirë se erdhët, zoti Isteri. Mirë se erdhët. Shëndetje, mirë se vjeta. Faleminderit për intervistën. Si e parashikoni sezonin turistik në 2023-shin? Atëherë, mendojmë që sezoni turistik i vitit 2023, ky që po afron, apo po themi që ka filluar një farsoj, ja dje po të shikonit plazhet ishin plot, shumë turist, domos nga Tirana, po edhe nga Kosova, po edhe nga vendet tjera në grupe, kanë filluar të vinë. Pra shikohet një sezon shumë i suksesshëm që do të ketë një rekord, nëse vjet ka pasur rreth 1 milion turist. Durrësi që gjithmonë ka qenë kryeqyteti i turizmit për gjithë hapësirën, po themi, shqiptare, këtë vit mendohet që të ketë një rritje rreth 20%. Dhe këtë e bazojmë në rezervimet, në kontrata, në parashikimet që tashmë nuk janë vetëm parashikime këshu në ajër, po janë kontratat firmosura dhe pritjet turistëve, sidomos nga vendet e Evropës. Nga cilat vende kryesisht? Kush mban rekordin? Nga do i shohim turistët këtë vit? Interesi. Si gjithmonë, rekordin dhe të mbajnë bashkëdhetarët tanë nga Kosova, por ata nuk përbëjnë më lajmë dhe nuk i themi më, pavarësisht se ata janë baza e zhvillimit turizmit për Shqipërinë, për gjithësi, po për Durrësin sidomos, por ka një rritje gjithmonë dhe më të madhe të turistve të vëndëve të lindje, sidomos Polonia, Çekia, vëndet nordike. Këtë vit kanë filluar, do të fillojnë të vinë edhe turistë nga Spanja, edhe nga Serbia faktikisht ka prurje, por këtë vit rrisia është do të jenë turistët nga Spanja. Zoti Isteri, gjithsesi ne kemi pasur biseda në studio edhe me profesuesit e biznesit nga Kosova dhe ata paralajmërojnë jo për këtë sezon, por për vitin e ardhshëm se për shkak që do të liberalizohen vizat e Kosovës nga viti 2024, në vitin e ardhshëm mund të ketë destinacione të reja për qytetarët e Kosovës dhe mund mos jenë më baza apo brumi i turistëve në Shqipëri, sidomos në Durrës, por edhe në pjesën veriore të Shqipërisë. Mendoni se realisht mund të përballemi me trend të tillë apo janë lëvizje normale dhe mund zvendësohen shumë pjesë nga tjetra? Besoj, kjo nuk është lajm i keq, me thënë drejtën, është lajm shumë i mirë që do të realizohen vizat për Kosovën. Shtetasit e Republikës Kosovës, por mendoj që pjesa më e madhe që do të mund të lëvizi apo po themi që do të mund të preferoj destinacione të reja, qoftë edhe për kuriozitet, sepse është një gjë që na ka ndodhur edhe neve në vitin 2010 kur liberalizuan vizat. Do të jetë më shumë ajo kategori pushuesish që themi të një niveli më të lartë që do të kërkojnë shërbime edhe më cilësore dhe më të shtrenjta. Ndërsa pjesa dërmuese, pjesa kryesore e turistëve që vinë dhe që pak a shumë kanë një kosto mesatare ditore për person nga 30 deri në 50 euro, pa diskutim që do të preferojnë biznesin bregdetin shqiptar, sidomos Durrësin. Alban, ana e mirë e medaljes së shtimi i turizve, përmende faktin që janë 20% më shumë kontrata të lidhura dhe prenotime më tepër. Por që nga 2019, ju keni ngritur shqetësimin se nuk ka staf në për hotelet apo strukturat e tjera të shërbimit në Durrës. Vazhdon të jetë akoma si shqetësim dhe keni marrë masat si të përballoni gjithë të fluks turistësh? Ky është shqetësimi kryesor, faktikisht, që tashmë u bë rreth 2-3 vite, që filloi shenjat e para që gjatë periudhës së pandemisë, por gjithmonë dhe më shumë tani me hapjen e kufive, po themi, dhe me lëvizjen e lirë pas zhbllokimit, si të bllokimit të lëvizjes lirë nga për shkak të pandemisë, gjithmonë më shumë ka vështirësi për të pasur punonjës vendas. Kështu që bizneset kanë qenë të detyruara që në një farë mënyre të mund të kërkojnë punonjës nga sidomos nga qytetet tjera në Shqipëri, të cilët po themi nuk kanë një sezon turistik dhe kështu që duke rritur dhe pagat, janë rritur rreth 30-40% vetëm këtë vit. Dhe nga vendet të tjera, sidomos nga vendet Azis, Filipinet, Tajlanda, India apo vendet tjera,
duke tentuar dhe kërkuar për të mbushur këtë bëshllëk që është një problem jashtëzakonshëm. Megjithatë, në sektor të tjerë të biznesit kemi pasur dhe denoncime nga punëdhënësit që janë larguar punonjësit e kanë shfrytzuar si vende tranzit Shqipërinë dhe më pas janë larguar drejt Europës. Ndodhen në sektorin tuaj ky shqetësim? Pra që vinë, lidhin kontratën e punës dhe largohen? Un faktikisht duke qenë kryetari i dhomës tregtisë dhe industrisë, nuk mbuloj vetëm pjesën e turizmit, mbuloj gjithë sektorët e tregtisë dhe të industrisë. Dhe e dim shumë mirë që sidomos të huajt që vinë nga vende si Bangladeshi, ndoshta dhe India, e përdorin Shqipërinë si një vend trampolin për të trafikuar apo themi për të lëvizur në vende të tjera. Por edhe bizneset tashmë dhe agjencitë që merren me këto rekrutime kanë kuptuar që tendenca është të sjellin më shumë femra, sidomos në sektorin e turizmit, cilat kanë tendencën mos të largohen. Janë më të qëndrueshme. Zona e Filipinëve apo zona e Tajlandës, do nuk kanë tendencën të largohen, apo i sjellin familjarisht gjë e cila pastaj minimizon këtë problematikë. Po, do më shumë. Por, ka kosto më tepër. Nuk është zgjidhja përfundimtare dhe nuk është zgjidhja më e mirë. Zgjidhja më e mirë është që qeveria shqiptare, shteti shqiptar dhe shoqëria në përgjithësi kanë mundësi të ndërtojnë infrastrukturën e nevojshme, politikat e nevojshme që bizneset kanë mundësi të rrisin pagat, sepse është shumë e thjeshtë dalësh, sidomos tani në këto fushatat elektorale dile dhe thuhet rrisni pagat, por nuk mund të paguaj biznesi, nuk mund ta mbajnë kurriz gjithë të ngarkesë. Fakt është që njerëzit nuk janë larguar vetëm se pagat janë turta, se pagat kanë qenë më turta edhe më përpara. Njerëzit janë larguar sepse kanë humbur shpresën, kjo është problematika kryesore. Ere, e gjithë shoqëria, sidomos shteti, duhet të hartojë politika dhe të ndryrojë në mënyrë të tillë që njerëzit ta gjenë veten në vendin e tyre. Gjithsesi, për sa i përket për të rikthyer tek turizmi, ka një profil se cili turist e viziton Durrësin, pra ai shpenzon me shpenzime të ulta, mesatare, apo mund të ketë edhe me shpenzime të larta, mund të jenë edhe të treja profilet? Atëherë, Durrësi fatmirësisht po themi është baseni kryesor i pritjes së turistëve në Shqipëri. Absolutisht ka një kapacitet të jashtëzakonshëm për sa i përket shtretërve. Ka mbi 9000 shtretër të deklaruar vetëm nga hotelet dhe duhet llogaritur që një pjesë e mirë e bizneseve qoftë edhe individuale, fillojnë punojnë qoftë edhe me platformat ndërkombëtare tip Booking apo Airbnb. Dhe ka një prurit të jashtëzakonshme të gjitha fashave të turistëve. Fatmirësisht, vitet e fundit vjet re një investim i jashtëzakonshëm i bizneseve për sa i përket strukturave të mëdha akomoduese dhe cilësore. Do të thotë që po ndërtohen hotele me 4 yje apo me 5 yje reale, jo nga këto yje që vendosin sipas dëshirës. Pa kontrol, po themi, gjithë bizneset. Dhe realisht këto bëjnë që prurjet e turistëve edhe të nivelit lartë, gjë që ka qenë e pamundur deri para disa viteve, të shtohen. Por nuk mjafton vetëm investimet e bizneseve, sepse duhet të investuar jashtëzakonisht shumë në aspektin e infrastrukturës turistike, edhe nga njësitë vendore dhe nga qeveria. Sidomos në aspektin e pasurive të mëdha që Durrësi ka, pasurive arkeologjike që të cilat duhen zbuluar dhe duhen vënë në pa dhe duhen bërë të aksesueshme nga turistët me qëllim që Durrësi të ketë një turizëm gjithvjetor. Fatmirësisht, Durrësi ka pasuri të jashtëzakonshme, qoftë në aspektin e turizmit të detit dhe të rërës, qoftë në aspektin e turizmit kulturor, qoftë në aspektin e turizmit historik. Është nga të paktat qytete që i ka gjitha resurset dhe gjitha mundësit. Dhe kjo duhet ta shty, po themi, ti shty institucionet që të mund të investojnë jashtëzakonisht me qëllim që të kemi një turizëm gjithvjetor dhe turizmi të jetë burimi kryesor i të ardhurave për qarkun e Durrësit. Alban, sa është arritur kjo pjesë që të ketë një turizëm gjithvjetor, sepse
Të gjithëve na ndodh që vim në fundjavë gjatë dimrit dhe pjesa më e madhe e strukturave hoteliere janë të mbyllura me përjashtime të vogla. Mund të kemi ndryshime kjo, në vitet që vijnë apo në muajt që vijnë? Kjo mund të ndodhi, sepse zakonisht pa diskutim që nuk mund të jenë të gjitha strukturat hoteliere të hapura dhe gjatë periudhës dimrit, sepse kuptohet që bie kapaciteti, por kjo është e mundur, por kërkon një investim dhe një përkushtim të jashtëzakonshëm, sidomos nga njësitë vendore, sepse a janë ata që duhet të krijojnë kushtet të tilla. Ku duhet të konsistojnë qoftë në aspektin e shërbimeve, që përsa i përket pjesës furnizimit me ujë, me energji elektrike, apo sidomos të pastrimit, gjë e cila ka qenë problem deri para një apo dy vitesh, ka qenë problem shumë madhor, tani po ka një lloj tentative përmirësimi, por prap nuk kemi aty ku duhet. Reagoi dhe Ministria e Turizmit pikërisht për të bërë pastrimin, angazhoi strukturat e saj në mënyrë që Durrës dhe qytetet e tjera bregdetare mos përballen me ato që ndodhi në 2021-shin. Nuk bën këto punë me aksion. Punët bëhen me plane zhvillimore, me punë të përditshme, me bashkëpunim ndërmjet institucioneve dhe bizneseve dhe qytetarve, dhe gjithë mentaliteti, gjithë formimi duhet jetë në mënyrë të tillë që çdo resurs dhe çdo gjë të jetë në funksion të turizmit. Ne kemi parë vende shumë zhvilluara turistike që jam totalisht gjithë të fokusuar në këtë lloj aspekti, sepse është një ardhur e jashtëzakonshme. Po përveç kësaj, problematikë të madhe ka problemi i transportit publik, gjë e cila lë shumë për të dëshiruar, se nëse një turist do të kërkojë të vijë me transport publik, po themi, nga Kolemi për të ardhur në Durrës, nuk ka autobus. Ne dim shumë mirë që nuk funksionojnë, apo dhe ato që funksionojnë kanë problematikat mlaje, përsa i përket pjesës parkingjeve, apo përsa i përket guidave turistike konkrete, që shteti dhe sidomos që sitë vendore duhet i kenë dhe duhet i vënë në funksion të pjesës e turizmit. Por edhe përsa i përket pjesës e rehabilitimit, të siteve arkeologike, gjë e cila patë në projektet që janë aktualisht, mendohet që të mund të zhvillohet. Fondi Shqiptar Amerikan ka miratuar projektin përsa i përket rehabilitimit të pjesës së vjetër të qytetit Durrësit, që janë dy lagje dhe pjesa e amfiteatrit, gjë e cila të jetë një resurs tjetër, por ka shumë hapësira dhe mundësi për të rritur zhvillimin. Për shembull, ne nuk kemi absolutisht zhvilluar turizmin detar në kuptimin e marinave, në kuptimin e lëvizjeve me anije me vela apo me tureve ndryshme. Do të jetë tashmë që do të ndërtohet edhe marina jate. Shkëmbime të transportit turistik, po themi, qoftë jateve apo skafeve të vegjel, por si gjithmonë duke i adresuar dhe duke i rregulluar këto me shërbime dhe me kushtet e jashtëzakonshme. Megjithatë, këto nuk mund t'i bëj dot biznesi vetëm. Këto duhet të jetë një punë e përgjithshme, jo vetëm gjatë, do të thënë, duke premtuar gjatë fushatës elektorale, po duke vazhduar dhe duke punuar, që pak rëndësi ka është kjo forcë politike apo jo forcë politike, sepse ato janë para, valutë që do të kthehet dhe do të injektohet në zhvillimin e qytetit. Dhe pa diskutim, pse në momentin që do të ketë një zhvillim tillë, edhe ata persona që mund të kenë lëvizur jashtë për arsye ekonomike apo për arsye të humbjes shpresës apo problematika tjera, mund të rikthehen edhe mund të investojnë në shërbime ndryshme dhe cilin, pse jo, edhe eksperiencat e tyre nga vendet nga cilat ata jetojnë aktualisht. Alban, deri të premten në partitë politike dhe kandidatët për kryetar bashkie do të zhvillojnë fushatën. Ju si biznes jeni kontaktuar prej tyre, ju kanë dëgjuar çfarë vështirësish keni dhe se si mund përmirësohet performanca juaj dhe gjithë klima e biznesit në qytet? Ose dhe premtime? Ne kemi pasur takime me të paktën për Durrësi me dy kandidatët. Po. Dhe secili nga ata ka shprehur platformën e tij. Faktikisht e kishe më të lehtë kandidati opozitës, se duke qenë se Durrësi qeveriset për 23 vitesh nga Partia Socialiste dhe ndodhet në këtë gjendje që është sot, ata parashtrojnë një, po themi, një politikë ndryshe, një platformë tjetër me qëllim zhvillimin e turizmit. Por edhe kandidati e Partisë Socialiste, absolutisht në sa edhe të projekteve dhe të mbështetjes që
qeveritë përgjithsisht japin, sepse gjithë e dim që vetëm njësit vendore e kam pak të vështirë të realizojnë ato projekte madhore vetëm me të ardhurat e tyre. Por të dyja parti politike, po të dy kandidatët, se Durrësi ka dy kandidat, një të opozitës dhe një të majorancës, kanë premtuar dhe kanë projekte tyre me qëllim zhvillimin. Nëse ne shikojmë se çfarë ata kanë premtuar, e ardhmja e turizmit në Durrës do të jetë brillante. Nëse ne shikojmë se çfarë është bërë gjatë tyre viteve, gjatë tyre 30 viteve për sa i përket pjesës turizmit në Durrës, nuk është bërë aq sa duhet dhe nuk është bërë nuk është frizuar po themi as 20-30% potenciali turistik që Durrësi ka. Ne folim për qytetin, zoti Steri, por Durrësi, folim për turizmin, por qyteti Durrësit nuk ka vetëm këtë sektor, ka edhe shumë tjerë. Në bazë edhe të diskutimeve që keni bërë me kandidatët, ku mendoni se duhet vendoset theksi dhe fokusi referuar e potencialeve që ka jo vetëm qyteti, por edhe zonat përreth Durrësit? Për mendimin tim, potenciali duhet vendosur turizmi, pa? Transporti, dhe sidomos zhvillimi i industrisë inteligjente, teknologjia, informacionit dhe gjëra tjera, cilat po themi krijojnë shumë të ardhura dhe Durrësi mund të jetë një pol shumë i madh zhvillimi në këtë fushë. Kam edhe i pyetje në lidhje me monedhën euro, e cila është vlerësuar jashtëzakonisht shumë për gjatë muajve, por edhe vitit fundit. Sot, në mbasen ambjene dhe Bankës Shqipërisë, me përfaqësuesin, me vetë guvernatorin Sejko, por gjithashtu edhe me ministren Delina Ibrahimaj dhe shoqatat e prodhuesve, të eksportuesve dhe turizmit, zhvillojnë takim pikërisht për monedhën euro, vlerësimin e saj ose mbi çmimin e lekut. Në Durrës që kam shtypjen ka fason që janë eksportues, ka prodhues, ka turizëm, ka pasur efekte të mëdha vlerësimi i euros? Atëherë, efektet janë të jashtëzakonshme negative për sa i përket sektorit fason dhe sektorit eksportues, të cilët bazën kryesore të ardhurave kanë në euro dhe pagesat pothuajse të gjithë kanë në lek, qoftë pagat që zënë një zë shumë të rëndësishëm në këtë sektor. Fatkeqësisht po ndodh diçka shumë e çuditshme, sepse është pak, nuk arrim dot ta kuptojmë, është pak në mënyrë artificiale, domethënë dhe ndoshta këtu edhe fushata zgjedhore ndikon negativisht, sesa ka fushatë zgjedhore ka një tendencë të uljes së nivelit të euros. Me sa duket i kanë shpenzimet në euro. Kjo problematika të jashtëzakonshme. Dhe pritet që edhe në periudhën korrik-gusht, sektori i turizmit i cili zhvillohet faktikisht, në momentin që leku forcohet dhe euro dopsohet, absolutisht do krijoj të ardhurat më shumë për biznesin, por sepse presupozohet se do të hy valutë huaj, por ulja deri në këto nivele absolutisht e dëmton. Kuptoj. Pritshmërit për 2023-in cilat janë? Për këtë sezon. Problemi kryesor, siç e thash, ka të bëjë me pjesën e fuqisë punëtore, gjë e cila në gjithë sektorët, gjë e cila do të ndikojë jashtëzakonisht shumë edhe në humbjen e aftësisë konkurruese të bizneseve, sidomos bizneseve që fuqinë punëtore e kanë në bazën e tyre të funksionimit. Sektori turizmit absolutisht që pritet që të ketë një sukses dhe një rritje, jo të vogël, por mendojmë që stabilizimi i çmimeve në tregjet ndërkombëtare dhe ulja e çmimeve të transportit me kontener nga vendet të Kinës apo të Indis mund të krijojë një lloj stabilizimi të çmimeve të lëndëve të para, gjë e cila mund të përmisoj, po themi, apo mund të japë një frymarrje fuqisë të likuiditetit të bizneseve dhe një stabilizim të çmimeve. Problemi kryesor që ne shikojmë është që ka një rënje të përgjithshme të konsumit, se këtu nuk është çështja që po mungojnë vetëm punonësit. Çështja është që nuk po ka më as konsumator, po bëjmë një treg të vogël. Nëse
Rritja e turizmit edhe e prurjeve të turizve ndikon pozitivisht në aspektin e konsumit, ulja e numrit të popullsisë, rritja, ikja, largimi i pjesës më vitale të popullsisë, ata që janë, që punojnë të rrit, që janë pjesa më vitale dhe ata që konsumojnë, po themi më shumë, ndikon në aspektin e uljes së konsumit. Dhe kjo do të pasqyrohet në problematika përsa i përket pjesës së biznesit. Megjithatë, tash turizmi është prandaj vetë theksin këtë turizmi, sepse do jetë ajo që në një farë mënyrë do të jetë lokomotiva e rritjes ekonomike të Durrësit. Alban, do tjetë me i shtrejnë këtë sezon turistik Durrësi? Apo me të njëta çmime që kemi parë dhe vitet e shkuara? Gjithë të problematikat që ju ngritët mund të sjellin në rritjet e çmimeve? Fatmirësisht, Durrësi e ka treguar veten që di të ruaj një lloj balanse dhe nuk abuzon me çmimet. Pa diskutim që do ketë një rritje çmimeve, sepse rritje çmimeve ka pasur kudo, në gjithë botën, po edhe në Shqipëri ja zakonisht, sepse fakti që janë rritur kostot e punojësve, fakti që janë rritur kostot si e para, në mënyrë të pa diskutushme, do të ketë një rritje të çmimeve, por një rritje të arsyeshme që nuk do të prek gjë që po themi është vënë re rëndom në vende tjera, se tash është edhe çështje konkurrenci kë punë, edhe me rajone tjera, pavarësisht se ne duam që të gjithë kenë, por Durrësi e ka treguar veten që ka një eksperiencë dhe një traditë të jashtëzakonshme për sa i përket mirë administrimit të çmimeve. 1% e keni llogaritur sa mund të jetë kjo rritje? Po unë mendoj që do të ketë një rritje maksimumi 10-15%, jo më tepër. Paka shumë sa inflacioni. Inflacioni i shportës. Që është një rritje e arsyeshme, me thënë drejtë. Faleminderit shumë, zoti Isteri, për gjithë sqarimet që dhatë për studion e Scan Update, dhe gjithë detajet përsa i përket problematikave të qytetit dhe sektorve të ndryshëm të biznesit në Durrës, është java e fundit e fushatës, thatë që keni zhvilluar takime me kandidatët, shpresojmë që të gjendet një zgjidhje sa më optimale për qytetin dhe vetë biznesin. Faleminderit edhe një herë. Edhe unë të shpresoj shumë që pas fushatës elektorale, cila do forcë politike të fitoja, po cili do kandidat, të ketë mundësi të ulemi dhe të gjemi gjune për bashkët, me qëllim që edhe me institucione shtetërore, por edhe me biznesin, të kemi mundësi që të zhvillojmë pjesën e jo vetëm turizmit, por edhe gjithë problematikat që e mdha përgjithsisht që bizneset ka. Në të mirë të gjithëve, faleminderit edhe një herë.